Varja e mësesit, ti më të mbledh thjesht. Shkronja mbi dërrasën e zezë, Foriskalet linjat e padukshme të shpirtit njerëzor, Në një laborator të heshtur, ku dashuria bëhet dritë. Misioni yt nuk njeh orar as fund as kufi fizik. Është tufë diturish që kalojnë nga zemra në zemër, ku çdo fjalë është një valë energji e pastër që shpërthen në mendjen e nxënësit si një yll i ri. Ti je roja e portës, ku fillon bulevardi i dijes, aty ku pyetja kush jam. E gjen udhën te përgjigja jote, sakrifica jote, nuk është peshë, por një akt madhështor, një falje e vetvetes. Pa kërkuar asgjë mbrapsht si qiriu që tretet, për t'ia falur syrit qartësinë e botës, në çdo rrudhë të ballit tënd. Fshihet një histori suksesi, një betejë e fituar kundër errësirës dhe padijes. Shpirti yt është një univers i gjerë i pafundëm, ku durimi i thyen ligjet e kohës dhe të lodhjes. Ti e sheh botën, jo ashtu siç është, por siç mund të bëhet nëpërmes syve të fëmijëve që ti mëson të fluturojnë. Nuk ka formulë matematike që e mat dot vlerën tënde, sepse ti lëviz në përmasa hyjnore të mirësisë, aty ku mësimdashuria shndërrohet në betim dhe himn. Çdo mëngjes ti i vesh rrobat e padukshme të dritës dhe hyn në klasë si në një tempull lirie. Zëri yt është tingulli që e mposht robërinë. Ti je ura që e lidh të djeshmen me një të nesërme të ndritur, mjeshtri që nuk ndërton mure, por dritare të hapura të dijes. Vlera jote është shkruar në yje dhe në fleta hyjnore, një pasuri që nuk preket, por jetohet në çdo frymëmarrje. Sot e festojmë, jo thjesht një profesion, por një ekzistencë qenien tënde që qëndron si diamant në sheshin e vlerave njerëzore. Ti je pika ku bashkohet dija njerëzore me vlera hyjnore, një dritë që nuk fiket kurrë. Edhe kur dielli perëndon në këtë festë, çdo lule e ka aromën e mirënjohjes sonë, çdo fjalë është një përkulje para madhështisë sate. Ti mbetesh i ri përgjithmonë. Në sytë e atyre që i mësove, sepse shpirti i mësuesit nuk njeh vjeshtë, as dimër e as harresë. Gëzuar festën, ti gdhendës i pathyeshëm i shpresës, ti që e bën botën të vlejë me ngrohtësinë e një fjale.